Ndër zhvillimet kryesore luftoi të ndiqni, qeveria do të japë mundësi investitorëve të huaj që të blejnë tokat bujqësore në Shqipëri. Projekt ligji vën në dispozicion të huajve mbi 100.000 hektar tokë. Qeveria ka vendosur për herë të parë një kufi minimal monetar për 5 milion lekë për kontratat koncesionare dhe partneritetin publik-privat. Numri i bizneseve të hapura në muajin prill është rritur me 12% në raport me një vit më parë, duke arritur në mbi 2.000. Shqipëria mbetet një nga vendet më të rrezikuara në Evropë nga fatkeqësitë natyrore dhe ka nevojë për politika afatgjata sigurimi. Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ për t'ju njohur me zhvillimet ekonomike të ditës. Qeveria do t'u japë mundësi investitorëve të huaj që të blejnë tokat bujqësore në Shqipëri. Projekt ligji i hedhur për konsultim publik vën në dispozicion të huajve mbi 100.000 hektar tokë. Qeveria do të lehtësojë procedurat për shitjen e tokave bujqësore tek investitorët të huaj. Projekt ligji i hedhur për konsultim publik për kalimin në pronësi të tokës bujqësore tek personat fizik dhe juridik të huaj synon të krijojë një kuadër të qartë dhe të qëndrueshëm ligjor për nxitjen e investimeve të huaja në bujqësi dhe agrobiznes, duke i mundësuar subjekteve të huaja të blejnë dhe të zhvillojnë aktivitete bujqësore në tokë bujqësore. Në relacion thuhet se mungesa e një baze ligjore të qartë që lejon kalimin e pronësisë ose të së drejtës së përdorimit të tokës bujqësore për të huajt pengon investimet potenciale dhe krijon pasiguri juridike. Objekti draft ligjit janë tokat bujqësore në pronësi private si dhe në pronësi shtetërore. Sipas legjislacionit për ndarjen e tokës janë trajtuar me tokë bujqësore në pronësi rreth 445.000 familje bujqësore. Në draft ligjin e hartuar është parashikuar dhe kalimi të drejtës së pronësisë për personat fizik dhe juridik të huaj për tokën bujqësore të emërtuar si tokë bujqësore e pandar, që aktualisht në vendin ton shtrihen në një sipërfaqe prej rreth 100.000 hektar, kaluar në administrim të njësive të pushtetit vendor. Në këtë ligj është përcaktuar për personat fizik dhe juridik të huaj e drejta e blerjes për një sipërfaqe prej 2 hektar brenda të njëjtës bashki, si dhe deri në 30 hektar në shkallë republike. Ky përcaktim përbën njëkohësisht një instrument antimonopol mbi tokën bujqësore, një praktikë kjo e përdorur edhe në shtete të tjera. Gjithashtu në draft ligjin e hartuar është parashikuar dhe kalimi së drejtës së pronësisë për personat fizik dhe juridik të huaj për fondin e tokës bujqësore të emërtuar disponibël shtetëror. Kjo sipërfaqe toke prej 25.000 hektare ka origjinën nga tokat nën administrim të ish-ndërmarrjeve bujqësore dhe institucioneve të tjera shtetërore. Aktualisht kjo është tokë pandar në pronësi shtetërore me një sipërfaqe të konsiderueshme dhe dhënë me qira nga Ministria e Bujqësisë për aktivitet bujqësor dhe blegtoral. Në formën që paraqitet ky projekt ligj krijon mundësi që toka bujqësore të nënshtrohet shitblerjes për persona fizik dhe juridik të huaj. Në këtë rrugë bëhet e mundur vënia në shfrytëzim me një sipërfaqe prej 100.000 hektar, gjë që përbën një potencial aktiv për zhvillimin e ekonomisë së vendit. Në rastin e shitblerjes së tokës në pronësi shtetërore, kompetencën e mbartin edhe bashkitë në jurisdiksion të cilave shtrihet toka, por vendimi përfundimtar i mbetet Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Problematika me të cilën mund të haset projekt ligji janë rreziku i përqendrimit të tokës bujqësore në numër të kufizuar të investitorëve të huaj dhe mungesa e mekanizmave të fortë të kontrollit mbikëqyrës nga autoritetet vendore. Qeveria ka vendosur për herë të parë një kufi minimal monetar për kontratat koncesionare dhe partneritetin publik-privat. Sipas vendimit, kufiri minimal për koncesionet dhe PPP-t do të jetë 5 milion lekë, ndërsa deri më tani nuk kishte një prag minimal të përcaktuar. Qeveria ka vendosur për herë të parë një kufi minimal monetar për kontratat koncesionare dhe partneritetin publik-privat. Sipas vendimit të miratuar një ditë më parë, kufiri minimal për koncesionet dhe PPP do jetë 5 milion lekë, një përcaktim që ndikon drejt për drejt në trajtimin e kontratave koncesionare dhe PPP-ve, për të cilat deri më tani nuk kishte një prag minimal të përcaktuar. Ndërkaq, përveç kufirit për PPP, vendimi parashikon dhe ulje të disa pragjive monetare në procedurat e prokurimit publik, në përputhje me ndryshimet e kursit të këmbimit dhe për afrimin me pragjet e aplikueshme në Bashkimin Evropian. Në sektorin klasik, kufiri i lartë monetar për procedurat e prokurimit për punë publike do ulet nga 603 milion lekë në 528.7 milion lekë. Ndërkohë, për prokurimet për mallra, shërbime dhe konkurse projektimi, kufiri do zbrez nga 16 milion lekë në rreth 13.7 milion lekë. Të njëjta ndryshime do aplikohen dhe për kontratat sektoriale, ku kufiri i lartë për punët publike do mbetet i njëjtë me sektorin klasik, ndërsa për mallrat dhe shërbimet, pragu do ulet nga 49 milion lekë në rreth 42.3 milion lekë.
Vendimi aktual miratuar në maj të vitit 2024 përcakton kufit monetar që ndajnë procedurat e prokurimit sipas vlerës së kontratës, duke përcaktuar rregullat procedurale që duhet të ndiqen nga autoritetet kontraktore. Ai ndalon gjithashtu ndarjen artificiale të kontratave me qëllim shmangjen e procedurave të prokurimit publik. Numri i bizneseve të hapura në muajin prill është rritur me 12% në raport me një vit më parë, duke arritur në mbi 2000. Si rajon dominon Tirana, ndërsa sipas kategorisë më shumë janë të vetpunësuar. Mbi 2000 bizneset e reja janë çelur në Shqipëri në muajin prill 2026, duke shënuar rritje me 12% krahasuar me prill 2025. Sipas të dhënave nga Qendra Kombëtare e Biznesit, konkretisht në muajin prill 2026 u regjistruan 2009 subjekte të reja, nga 1793 në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë, numri total i aplikimeve në regjistra arriti në 14615, nga 13873 aplikime në prill të vitit të kaluar, ose 5.35% më shumë. Rritja e regjistrimeve të reja është mbështetur kryesisht nga Tirana, e cila vijon të mbajë peshën kryesore të aktivitetit ekonomik, me 1026 subjekte të regjistruara vetëm në një muaj. Pastaj renditen Vlora me 260 regjistrime dhe Durrësi me 225. Sipas të dhënave të regjistrit tregtar, bizneset me kapital 100% shqiptar vijojnë të dominojnë tregun, me 1762 subjekte të regjistruara në prill 2026, ndërsa 212 subjekte rezultojnë me kapital tërësisht të huaj dhe 32 me kapital të përbashkët shqiptar dhe të huaj. Pjesa më e madhe e regjistrimeve të reja i përket kategorisë person fizik, me 1534 regjistrime, ndërsa janë regjistruar dhe 469 shoqërime përgjegjësi të kufizuar. Sektorët me aktivitetin më të lartë gjatë muajit prill 2026 kanë qenë tregtia me shumicë dhe pakicë me 479 regjistrime, akomodimi dhe shërbimi ushqimor me 341 subjekte, si dhe shërbimet administrative e mbështetëse me 151 regjistrime. Aktivitet të konsiderueshëm kanë shfaqur gjithashtu ndërtimi, informacioni dhe komunikacioni, transporti dhe magazinimi, si dhe pasuritë e paluajtshme. Të dhënat tregojnë gjithashtu se gjatë muajit prill 2026 janë regjistruar 629 subjekte të administruara nga gra. Në regjistrin e lejeve, licencave dhe autorizimeve janë regjistruar 201 leje dhe licenca gjatë muajit prill. Prej tyre 34 kanë qenë leje, kryesisht për mjedisin dhe peshkimin, ndërsa 167 kanë qenë licenca të lidhura me shërbime mjekësore, agjenci udhëtimi, operator turistik, tregti ushqimore, farmaci dhe transport ndërkombëtar. Ndërkohë në regjistrin e pronarëve përfitues janë regjistruar 496 subjekte gjatë muajit prill 2026, ku dominojnë shoqëritë me përgjegjësi të kufizuar me 466 regjistrime. Sipas raportit, numri i aplikimeve të ardhura në regjistra gjatë muajit prill 2026 arriti në 12491 për regjistrin tregtar, 1196 për regjistrin e lejeve dhe licencave dhe 928 për regjistrin e pronarëve përfitues. Që nga nisja e operimit me SEPA janë kryer transferta hyrëse dhe dalëse me vlerë totale 4.3 miliardë euro, duke tejkaluar pritshmëritë fillestare të sektorit bankar. Sipas Holta Zaçaj, kostot e transfertave ndërkufitare në euro janë ulur deri në 23 herë, ndërsa SEPA po ndikon pozitivisht remitanca, digitalizimi i pagesave dhe klima e biznesit. Vetëm në 6 muaj janë kryer 363.000 transferta hyrëse dhe dalëse përmes sistemit unik të pagesave në euro, SEPA. Kështu ka deklaruar zëvendës guvernatorja e parë në Bankën e Shqipërisë, Holta Zaçaj, gjatë forumit ballkanik të pagesave. Vendi nisi transaksionet me SEPA më 7 tetor të vitit të kaluar dhe deri tani rezulton të ketë pasur një reduktim 23 fish të kostove të pagesave ndërkufitare në euro. Gjatë 6 muajve të parë të përdorimit, qytetarët dhe bizneset shqiptare kanë dërguar dhe marrë rreth 363.000 transferta përmes SEPA-s, me një vlerë totale prej 4.3 miliardë eurosh. Këto shifra kanë tejkaluar bindshëm projektimet fillestare të sektorit bankar. Të dhënat e Bankës Botërore nga fillimi i vitit 2026 tregojnë se kostot mesatare të transfertave ndërkufitare kanë rënë ndjeshëm. Prandaj për transfertat me vlerë të vogël dhe mesatare, kostot mesatare kanë rënë nga 0.76% në vetëm 0.08%, ndërsa për transfertat e mëdha, ato kanë rënë në vetëm 0.02% me një reduktim 23 fish. Sipas saj, këto shifra kanë një ndikim të fortë veçanërisht mbi remitancat, që janë një burim madhor të ardhurash për shumë familje shqiptare, teksa tarifat e ulta përkthehen në më tepër para në dorë për ta. Gjithashtu SEPA mbështet tregtinë dhe tërheqë investitorë të huaj, duke lehtësuar klimën të bërit biznes me partnerët e Bashkimit Evropian. Më shumë se gjysma e transfertave dalës me SEPA rezultojnë të jenë iniciuar online.
Një studim paraprak sugjeron se kursimet që rezultojnë si pasojë e aktivizimit të SEPA-s mund të arrijnë deri në 70 milion euro vetëm gjatë vitit të parë. Thjeshtësia dhe siguria e pagesave SEPA mbështesin gjithashtu digitalizimin e pagesave. Banka e Shqipërisë ka përfituar nga kjo duke aplikuar tavane të diferencuara për transfertat SEPA në favor të pagesave të iniciuara në mënyrë digjitale. Në fakt, rreth 68% e transfertave dalse janë iniciuar online. Zaçaj u ndal edhe të reformat e ndërmarra nga Banka e Shqipërisë për modernizimin e sistemeve të pagesave dhe nxitjen e përdorimit të pagesave elektronike, duke theksuar se anëtarësimi i Shqipërisë në SEPA përbën një arritje historike për integrimin financiar të vendit. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Enea Karakaçi ka marrë pjesë në konferencën e energjisë të organizuar nga prestigjozja Financial Times në Athinë. Gjatë takimit me homologun e tij u diskutua për lidhjen midis Shqipërisë dhe Greqisë me një linjë të dytë interkoneksioni. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Enea Karakaçi ka marrë pjesë në konferencën e energjisë të organizuar nga prestigjozja Financial Times në Athinë. Sipas ministrit, ishte një rast shumë i mirë për të diskutuar temat e ditës në sektorin energjetik, por edhe atë çfarë po bën Shqipëria dhe çfarë ka bërë Shqipëria gjatë gjithë këtyre viteve. Patjetër një nga elementet kryesore është interkonektiviteti i gjithë vendeve fqinje, por unë kisha rëndësinë të theksoja se sa mirë e pozicionuar është Shqipëria me ndërlidhjet e transmetimit me gjitha vendet fqinje të rajonit, por dhe me linjën që tashmë është në faza mbi 90% të punimeve me Maqedoninë e Veriut. I prezantova projektet që kemi për sa i përket linjës interkoneksionit me Italinë. U ndala për një temë të rëndësishme për sa i përket partneritetit strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me dy marrëveshjet e nënshkruara para 2 javësh, që transformojnë Vlorën në një qendër gravitacionale për gjithë rajonin për sa i përket transmetimit me gaz natyror. Duke qenë se Shqipëria prodhon 100% të energjisë nga burimet e rinovueshme, ka aftësinë të përthithë edhe kapacitete nga gazi natyror, pa cenuar asnjë nga targetet të Bashkimit Evropian dhe pa cenuar asnjë target tonit të energjisë rinovueshme. Gjatë punimeve të summitit, Karakaçi zhvilloi një takim me homologun e tij grek, me të cilin diskutoi bashkëpunimin e dy vendeve në këtë sektor. Ndava me të rëndësinë e interkonektorit të ri që të dy shtetet planifikojnë të bëjnë për lidhjen midis Shqipërisë dhe Greqisë me një linjë të dytë interkoneksioni, në kushtet e zhvillimeve të energjisë së rinovueshme në Shqipëri, kjo linjë e dytë transmetimi merr një rëndësi mjaft të veçantë. Po ashtu, i bëra përsëri një ftesë ministrit grek të energjisë për të bashkëpunuar edhe në kuptim të bursës shqiptare të energjisë elektrike. Tashmë bursa shqiptare e energjisë elektrike ka marrë një zhvillim shumë të madh për sa i përket volumeve të energjisë. Ftova ministrin grek që të vazhdojë bashkëpunimi për sa i përket dy bursave të energjisë elektrike, në mes bursës shqiptare të energjisë dhe bursës greke të energjisë, që gjatë gjithë këtyre viteve kanë patur një bashkëpunim shumë të mirë për sa i përket operimit të tyre. Sipas Karakaçit, bursa shqiptare e energjisë ka marrë një zhvillim shumë të madh, ku volumet janë shtuar në vitet e fundit dhe pikërisht ka qenë një nga elementët kryesor bashkëpunimi edhe me palën greke për t'i dhënë siguri në operim, por edhe në eficiencën e plotë të transaksioneve. Me një fond limit prej 432.3 milion lekësh, operatori i sistemit të shpërndarjes ka hapur tenderin për instalimin e sistemit të matjes inteligjente të konsumatorëve fundor. Projekti përfshin instalimin e 15 paneleve inteligjente të matjes në kabinat të tensionit të mesëm dhe të ulët dhe 14.035 matësave inteligjent për konsumatorët fundor. Me një fond limit prej 432.3 milion lekësh, operatori i sistemit të shpërndarjes ka hapur tenderin për instalimin e sistemit të matjes inteligjente tek konsumatorët fundor në sistemin e matjes të bilancit të energjisë në kabinat elektrike të tensionit të mesëm dhe të ulët, si dhe integrimin e tyre në platformën e matjes së kompanisë. Procedura është shpallur nga Drejtoria Rajonale OSSH Durrës dhe parashikon instalimin e matësve inteligjent në rajonet Durrës dhe Tiranë, në vijim të strategjisë për zvendësimin e sistemit analog të matjes me teknologji inteligjente. Sipas dokumenteve të tenderit,
Projekti përfshin instalimin e 15 paneleve inteligjente të matjes në kabina dhe 14.035 matësve inteligjent për konsumatorët fundor. Nga këto, 3.192 matësa do instalohen në konsumatorët me matje direkte, ndërsa pjesa tjetër në konsumator fundor që furnizohen nga kabinat ku do vendosen sistemet e reja të matjes. Sipas OSSH, projekti lidhet me vazhdimin e investimeve të mëparshme në sistemin inteligjent të matjes. Në vitin 2023 në rajonin e Durrësit janë instaluar 1752 sisteme inteligjente të matjes së bilancit në kabinat e tensionit të mesëm dhe të ulët, ndërsa gjatë vitit 2024 janë instaluar 848 matësa inteligjent për konsumatorët fundor që furnizohen nga këto kabina. OSSH argumenton se zgjerimi i sistemit inteligjent të matjes lidhet me nevojën për të rritur eficiencën e rrjetit, për të përmirësuar monitorimin e konsumit dhe për të reduktuar humbjet e energjisë, veçanërisht në zonat me konsum të lartë. Në forumin ndërkombëtar për rreziqet natyrore u theksua se Shqipëria mbetet një nga vendet më të rrezikuara në Evropë nga fatkeqësitë natyrore dhe ka nevojë për politika afatgjata sigurimi. Përfaqësuesit e institucioneve nënvizuan nevojën për forcimin e kulturës së sigurimit, zgjerimin e mbulimit ndaj përmbytjeve dhe tërmeteve, si edhe krijimin e mekanizmave më të qëndrueshëm financiar për përballimin e dëmeve. Nëpërmjet politikave afatgjata mund të garantojmë një mbrojtje më të mirë ndaj fatkeqësive natyrore, kështu është shprehur Ministre për Ekonominë dhe Inovacionin Delina Ibrahimaj në forumin ndërkombëtar mbi menaxhimin e rreziqeve nga katastrofat natyrore dhe modelet efektive të sigurimit dhe risigurimit për mbulimin e tyre, organizuar nga Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare në bashkëpunim me Shoqatën e Siguruesve të Shqipërisë dhe AON Reinsurance. Sipas saj, artimi në mënyrën e duhur dhe miratimi i legjislacionit për sigurimin e detyrueshëm ndaj përmbytjeve dhe tërmeteve është thelbësor. Ne nuk duhet të përqendrohemi te politikat afatshkurtra apo afatmesme. E rëndësishme pra qeveritë duhet të përqendrohen tek politikat afatgjata, të cilat luruajnë stabilitetin dhe sigurinë ekonomike, stabilitetin fiskal dhe qëndrueshmërinë afatgjatë të vendit. Shqipëria sipas vlerësimeve të Bankës Botërore mbetet një ndër vendet me ekspozim më të lartë të fatkeqësive natyrore në Europë, rreth 86 deri në të territorit dhe mbi 88% e popullsisë janë të ekspozuara ndaj këtyre rrezikeve. Dhe mësimi që morëm gjatë tërmetit të vitit 2019 ishte se duhet të kujdesemi me qëllim që të garantojmë që mekanizmat janë në fuqi, pasi kostoja e tërmetit ishte jashtëzakonisht e lartë. Ndërkohë, drejtori ekzekutive e Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare, Adela Xhamali, u shpreh se për të rritur sigurimin e pronës nga zjarri dhe fatkeqësitë të tjera, duhet një ndërgjegjësim më i lartë dhe produkte më të përballueshme. Sigurimi nuk duhet të konsiderohet thjesht si një produkt tjetër financiar. Duhet konsiderohet si investim, mekanizëm besimi, një premtim, rikuperimi, rimëkëmbje dhe shtyllë qëndrueshmërie. Për të zvogluar këtë cënueshmëri sistemike, na nevojitet një ndërmarrje më e lartë e sigurimeve, ndërgjegjësim më i gjerë, kanale shpërndarje më solide, produkte që qytetarët i kuptojnë, mund t'i besojnë dhe çështje më thelbësorja mund t'i përballojnë. Nga ana tjetër, Milva Ekonomi theksoi se vendi mbështetet kryesisht në rialokimet buxhetore kur vjen çështja e mbulimit dëmeve nga fatkeqësitë natyrore. Duhet ta pranojmë se mekanizmat financiar janë ende të paraprogatitur për përballimin e katastrofave dhe mbeten akoma shumë të kufizuar. Në shumë raste vendi kryesisht mbështetet rialokimet buxhetore, huamarrja apo ndihma e donatorëve kur ndodhin fatkeqësitë. Prandaj forcimi i kulturës së sigurimit dhe zgjerimi i mbulimit ndaj fatkeqësive natyrore mund të konsiderohet si një prioritet kombëtar. Në forum diskutohen praktikat më të mira ndërkombëtare për menaxhimin dhe transferimin e rrezikut nga fatkeqësitë natyrore, përdorimin e modeleve të riskut dhe zhvillimin e mekanizmave të qëndrueshëm të sigurimit dhe risigurimit. Shqiptarët po hezitojnë gjithnjë më shumë për fëmijën e parë krahasuar me vendet e Bashkimit Evropian. Megjithatë, familjet shqiptare vijojnë të kenë më shpesh fëmijë të tretë sesa mesatarja evropiane. Shqipëria po përjeton një ndryshim të fortë në modelin e lindjeve. Të dhënat më të fundit Eurostat tregojnë se në vend po paksohen lindjet e fëmijëve të parë, ndërsa pesha e familjeve me 3 fëmijë mbetet më e lartë se mesatarja europiane. Sipas statistikave, vetëm 39.9% e bebeve të lindura në Shqipëri gjatë vitit 2024 ishin fëmijë të parë për familjet, një nivel dukshëm më i ulët se mesatarja e Bashkimit Evropian prej 46.6%.
Kjo e rëndit Shqipërinë mes vendeve ku çiftet po hynë më pak në prindërim për herë të parë. Ndërkohë 37.6% e lindjeve në Shqipëri ishin fëmijë të dytë, ndërsa 17.1% ishin fëmijë të tretë. Pikërisht ky tregues bie në sy në krahasim me Europën. Në vendet e Bashkimit Evropian vetëm 12.1% e lindjeve janë fëmijë të tretë. Çka do thotë se familjet shqiptare vijojnë të kenë më shpesh 3 fëmijë sesa familjet europiane. Nga ana tjetër, vetëm 5.4% e bebeve të lindura në Shqipëri ishin fëmijë të katërt ose më shumë, nivel pak më i ulët se mesatarja e Bashkimit Evropian prej 6.2%. Ekspertët e lidhin rënien e lindjeve të para me emigracionin e të rinjve, shtyrjen e krijimit të familjeve dhe vështirësitë ekonomike. Në vitet e fundit Shqipëria ka regjistruar rënje të vazhdueshme të lindjeve, ndërsa mosha e krijimit të familjes është rritur. Megjithatë, të dhënat tregojnë edhe një tipar që vijon të dallojë Shqipërinë nga shumë vende europiane. Familjet që vendosin të kenë fëmijë shpesh zgjedhin të mos ndalen vetëm te 1 ose 2. Në raport me Bashkimin Evropian, pesha e lindjeve të fëmijëve të tretë mbetet dukshëm më e lartë në Shqipëri, duke ruajtur ende modelin tradicional të familjes së madhe. Në krahasim me disa vende të Europës, Shqipëria renditet në vendet për përqindjen më të ulët të fëmijëve të parë, me vlerën 39.9%, ajo qëndron në nivel me Letoninë, ndërsa më poshtë se vende si Italia, Gjermania, Franca apo Spanja, ku pesha e fëmijëve të parë është më e lartë. Në Portugali, për shembull, 54.6% e lindjeve janë fëmijë të parë, në Maltë dhe Luksemburg 53.9%, ndërsa në Spanjë 50.7%. Por panorama ndryshon kur shihet fëmia i tretë. Shqipëria me 17.1% qëndron ndjeshëm mbi mesataren e BE-s prej 12.1% dhe pranë vendeve si Estonia dhe Letonia. Vetëm pak shtete në këtë tabelë kanë peshë më të lartë, si Gjeorgjia me 20.2%. Te fëmijët e katërt ose më shumë, Shqipëria është poshtë mesatares së BE-s. Përqindjet më të larta në Europë kanë Turqia me 11.5%, Slovakia me 9.9%, Finlanda me 9.4% dhe Rumania me 9.2%. Projekt rezoluta për procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian ka qenë në fokus të diskutimeve të seancës plenare, ku vendi kërkon Këshillit të Ministrave për fshirje në reforma, ndërkaq opozita ka hedhur akuza për mungesë transparence dhe bllokim të procesit, gjë që është kundërshtuar nga majoranca. Kuvendi ka zhvilluar një mocion me debat për procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Projekt rezoluta u prezantua nga kryetari i Komisionit për Evropën dhe Punët e Jashtme, Igli Hasani. Antarësimi i Republikës së Shqipërisë në Bashkimin Evropian përbën objektiv strategjik kombëtar që udhëheq dhe orienton të gjithë agjendën reformuese të vendit për transformimin demokratik, institucional, ekonomik dhe social. Majoranca angazhohet të sigurojë kushtet për pjesëmarrjen e plotë të opozitës në veprimtarinë parlamentare, të respektojë kërkesat e saj në përputhje me standardet demokratike, me kushtetutën dhe rregullorën e kuvendit. Opozita angazhohet të sigurojë pjesëmarrje të plotë në veprimtarinë parlamentare në përputhje me standardet demokratike, me kushtetutën dhe rregullorën e kuvendit. Ndërkaq, deputetja demokrate Albana Vokshi hodhi akuza se procesi negociatave po mbahet sekret nga majoranca, ndërsa kërkoi që projekt rezoluta të zbatohet plotësisht. Raporti është për mua është ndër më të përciptit dhe raportet më të dobta ndonjëherë, nuk i jep përgjigje asnjë çështjeje dhe nuk informon publikun. Dhe kjo është edhe arsyeja që juve të gjithë procesin e mbani sekret. Pse nuk publikohen kushtet? Çfarë sekreti mbani? Pse nuk duhet ta dinë qytetarët, madje ju kërkojnë dhe certifikata sigurie personave, po a do i përmbajeni ju rezolutës të cilën po e miratojmë sot? Presoj që po, që të mos mbetet vetëm në letër. Të gjitha këto duhen bërë plan pune. Akuzave të opozitës ju është përgjigjur Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Ferit Hoxha, i cili theksoi se ka një vëmendje maksimale nga ana e Unionit për Shqipërinë. Që nga miratimi i raportit progresit, qëndrimi i Bashkimit Evropian ndaj zgjerimit nuk ka ndryshuar. Ai mbetet në themel një nga prioritetet strategjike të BE-s dhe nevojë për më shumë stabilitet dhe siguri. Marrëdhëniet tona me Bashkimin Evropian dhe vendet anëtare nuk kanë qenë asnjëherë më të ngushta, më konkrete, më përmbajtësore dhe më premtuese se sa sot. Vendi ka avancuar, siç e dinë të gjithë, me një ritëm të përshpejtuar, të pazakontë dhe absolutisht të vlerësuar. As nuk është bllokuar, as nuk është ndaluar, as nuk është vetuar nga ndonjë shtet anëtar. Përkundrazi, ai ka vëmendjen dhe angazhimin maksimal nga të gjitha vendet anëtare. Dokumenti kërkon më shumë transparencë, dialog politik, mbështetje për institucionet dhe harmonizim të plotë të legjislacionit me akis të Bashkimit Evropian, duke e lidhur progresin me rezultate konkrete dhe të matshme.
Projektligji për financimin e partive politike vlerësohet si pozitiv nga Audir, por kërkohet më shumë garanci për transparencën, kontrollin e donacioneve dhe zbatimin e ligjit. Në opinionin urgjent të ndërmjetëm theksohet se efektiviteti i reformës do të varet nga kapacitetet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe shmangja e boshllëqeve ligjore. Audir ka publikuar një opinion urgjent të ndërmjetëm për projektligjin shqiptar mbi financimin e partive politike, ku vlerëson si pozitiv synimin për të krijuar një kuadër më të plot për transparencën, raportimin financiar dhe kontrollin e financave politike, por njëkohësisht evidenton edhe një sër boshllëqesh që sipas institucionit duhet të adresohen për të garantuar zbatimin efektiv të ligjit. Në dokument thuhet se projektligji sjell disa risi të rëndësishme, si krijimi i një platforme elektronike për raportim financiar në kohë reale, forcimi i detyrimeve për transparencë, kufizime më të forta për burimet e financimit dhe transaksionet cash, si dhe zgjerimi kompetencave mbikëqyrëse të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Po ashtu projektligji parashikon rregulla më të detajuara për shpërndarjen e fondeve publike, përfshirë stimuj që lidhen me barazinë gjinore dhe pjesëmarrjen e të rinjve në politikë. Sipas Audir, nëse zbatohet në mënyrë efektive, ligji mund të kontribuojë në luftën kundër korrupsionit dhe në krijimin e kushteve më të barabarta për partitë politike, por raporti paralajmëron se mbeten disa rreziqe që mund të cënojnë funksionimin e sistemit. Një prej shqetësimeve kryesore lidhet me financimet indirekte dhe mundësinë e shmangjes së rregullave përmes donacioneve të fshehura apo financimeve nga palë të treta. Në këtë kuadër, Audir rekomandon ndalimin e donacioneve të bëra në emër të personave të tjerë, deklarimin e profesionit dhe punëdhënësit të donatorëve, si dhe transparencë mbi pronësim përfituese të kompanive që financojnë partitë politike. Gjithashtu kërkohen rregulla më të qarta për kredit ndaj partive, kontributet në natyrë dhe publikimin e raporteve financiare. Raporti evidenton edhe nevojën për harmonizim më të qartë mes projektligjit dhe kodit zgjedhor për të shmangur mbi vendosjet dhe paqartësitë ligjore, ndërsa theksohet se zbatimi i reformës do të varet në masë të madhe nga kapacitetet financiare, njerëzore dhe hetimore të KQZ-s. Shqipëria rënditet e 48 nga 112 shtete në indeksin global të cënueshmërisë ndaj mashtrimeve për vitin 2025 me rezultatin 2.3 pik. Raporti mat rrezikun nga mashtrimet digjitale dhe financiare si krimi kibernetik, mashtrimet online dhe vjedhja e identitetit. Shqipëria rënditet në vendin e 48 nga 112 shtete në indeksin global të cënueshmërisë ndaj mashtrimeve për vitin 2025 me një rezultat prej 2.3 pikësh. Sipas të dhënave të publikuara nga Visual Capitalist, sa më i ulët jetë rezultati, aq më rezistent konsiderohet një vend ndaj mashtrimeve dhe sa më i lartë jetë rezultati, aq më i madh është ekspozimi ndaj rrezikut. Indeksi mat cënueshmëri ndaj mashtrimeve duke marrë në analizë 4 faktorë kryesor: aktivitetin e mashtrimeve, aksesin në burime, ndërhyrjen e qeverisë dhe gjendjen ekonomike. Indeksi sqaron se aktiviteti i mashtrimit vlerësohet sipas vendit të synuar nga mashtrimi, jo domosdoshmërisht sipas vendit nga vjen mashtruesi. Në praktikë, ky indeks nuk mat kriminalitetin klasik, por rrezikun nga mashtrimet digjitale dhe financiare si vjedhja e identitetit dhe mashtrimet online, krimi kibernetik, transaksionet e dyshimta, përdorimi i dokumenteve false dhe skemat financiare. Në këtë rënditje, Shqipëria ka të njëjtin rezultat me Mbretërinë e Bashkuar, e cila rënditet në vendin e 47. Kjo e vendos Shqipërinë në mesin e tabelës globale, jo ndër vendet më të sigurta, por as ndër vendet më të ekspozuara. Në Ballkanin Perëndimor, Serbia rënditet më mirë në vendin e 34 me indeks 2.1, e ndjekur nga Maqedonia e Veriut në vendin e 40 me indeks 2.2. Shqipëria pozicionohet pas Serbisë dhe Maqedonisë Veriut, por më mirë se Bosnia e Hercegovina, e cila rënditet e 80 me indeks 3.2. Sipas raportit, Luksemburgu dhe Danimarka janë vendet më rezistente ndaj mashtrimeve, të ndjekura nga Finlanda dhe Norvegjia. Për Shqipërinë rezultati 2.3 tregon një nivel mesatar të cënueshmërisë. Kjo do thotë se vendi ka ende hapësirë për forcimin e mbrojtjes digjitale, rritjen e kontrolleve institucionale dhe edukimin e qytetarëve ndaj mashtrimeve online. Raportet e tjera për Shqipërinë kanë evidentuar gjithashtu rritjen e mashtrimeve online dhe lidhjen e disa skemave me rrjete kriminale, përfshirë mashtrimet përmes call centerave dhe përdorimin e kriptomonedhave për pastrim parash.
LinkedIn po një rritje të fortë në Shqipëri me audiencën e reklamave që arriti në 710.000 përdorues. Platforma ka shënuar rritje prej 10.9% krahasuar me një vit më parë, ku po bëhet gjithnjë më rëndësishëm për bizneset, marketingun dhe zhvillimin profesional në vend. LinkedIn po forcon gjithnjë më shumë pozicionin e tij në Shqipëri, duke u kthyer në një platformë ndikimi jo vetëm për profesionistët, por edhe për bizneset dhe reklamuesit. Të dhënat më të fundit për vitin 2025 tregojnë se audienca potenciale që mund të arrihet përmes reklamave në LinkedIn ka arritur në 710.000 përdorues, duke shënuar një rritje të dukshme krahasuar me një vit më parë. Sipas statistikave, audienca e reklamave në LinkedIn në Shqipëri është rritur me 10.9%. Në bazë javjetore ose rreth 70.000 përdorues më shumë krahasuar me tetorin e vitit 2024. Ndërkohë vetëm gjatë 3 mujorit të fundit, platforma shtoi edhe 10.000 përdorues të rinj, me një rritje prej 1.4%. Kjo tregon se LinkedIn po fiton terren edhe në tregun shqiptar, sidomos në një kohë kur rrjetet profesionale dhe marketingu digjital po bëhen gjithnjë më të rëndësishme për kompanitë, punëdhënësit dhe profesionistët e rinj. Të dhënat tregojnë gjithashtu se LinkedIn arrin tashmë në rreth 25.7% të popullsisë totale në Shqipëri dhe afro 29% të përdoruesve të internetit. Në grup moshën mbi 18 vjeç, platforma arrin në rreth 32.1% të popullsisë, duke reflektuar një depërtim relativisht të lartë për një rrjet profesional. Një tjetër element interesant është profili demografik i përdoruesve. Meshkujt përbëjnë 51.1% të audiencës së reklamave në LinkedIn, ndërsa femrat 48.9%, duke treguar një balancë pothuajse të barabartë gjinore. Grupmosha më aktive në platformë mbetet 25 deri në 34 vjeç, që përfaqëson edhe segmentin më të rëndësishëm të tregut profesional dhe të karrierës. Brenda kësaj grupmoshe, meshkujt zën 18.3% të audiencës totale, ndërsa femrat 16.9%. Edhe grupmosha 35 deri në 54 vjeç mbajnë një prani të konsiderueshme, duke treguar se LinkedIn po përdoret jo vetëm nga të rinjt, por edhe nga profesionistët me eksperiencë. Rritja e vazhdueshme e LinkedIn në Shqipëri shihet si tregues i transformimit të tregut të punës dhe komunikimit profesional në vend. Gjatë periudhës janar-prill 2026 janë regjistruar 8.235 mjete të prodhuara për gjatë 4 viteve të fundit, ose 62% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2025. Këto të dhëna konsiderohen si një tregues pozitiv për rinovimin e flotës së automjeteve në qarkullim dhe rritjen e interesit të qytetarëve për mjete më moderne dhe më efikase. Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor bën të ditur se është shënuar rritja e ndjeshme e regjistrimit të mjeteve të gjeneratës së fundit. Sipas të dhënave të publikuara, për gjatë periudhës janar-prill 2026 janë regjistruar 8.235 mjete të prodhuara në 4 vitet e fundit, ose 62% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2025. Këto të dhëna konsiderohen një tregues pozitiv për rinovimin e flotës së automjeteve në qarkullim dhe rritjen e interesit të qytetarëve për mjete më moderne dhe më efikase. Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor evidenton gjithashtu edhe situatën e mjeteve që kanë rezultuar me probleme gjatë kontrollit teknik. Sipas statistikave, 30.452 mjete ose 24% e totalit të mjeteve të testuara kanë mbetur, janë refuzuar ose kanë qenë në pritje për riparaqitje. Kjo pasi një pjesë e konsiderueshme e mjeteve kanë pasur nevojë për ndërhyrje teknike për të përmbushur standardet e sigurisë dhe funksionimit. Nga këto, 26.546 mjete janë ritestuar pas riparimeve, duke bërë 87.2% të totalit të mjeteve të testuara. Ndërkohë, 3.867 mjete rezultojnë ende në pritje për riparaqitje ose 12.7%. Nga të dhënat e publikuara, vetëm 39 mjete janë refuzuar përfundimisht, çka përfaqëson 0.1% të totalit të mjeteve të testuara gjatë kësaj periudhe. Rritja e regjistrimit të automjeteve të reja dhe përmirësimi i kontrollit teknik ndikojnë drejt për drejt në rritjen e sigurisë rrugore dhe në uljen e ndotjes. Me ulje të mëdha taksash dhe stimuj ekonomik, Ankaraja synon të tërheqë veçanërisht investitorë dhe pasuri nga jashtë. Një ligjëri u drejtohet personave dhe kompanive që gjatë 3 viteve të fundit nuk kanë qenë të regjistruar si tatimpagues në Turqi, duke u premtuar atyre përfitime të konsiderueshme.
Si pasojë e luftës në Iran në mbar botën bizotron pasiguri, shumë shtete druhen nga një inflacion i zgjatur dhe mungesa e burimeve, ndërkohë që vendet e gjirit përpiqen të ruajnë imazhin e tyre si shtre të sigurta. Turqia kalon në ofensiv me ulje të mëdha taksash dhe stimull ekonomik. Ankaraja synon të tërheqë veçanërisht investitorë dhe pasuri nga jashtë. Paketa përkatëse ligjore u shpall nga presidenti Erdogan në fund të prillit. Qëllimi është ta bëjë Turqinë më konkurruese ndërkombëtarisht dhe ta pozicionojë si një vend tërheqës për kapitalin e huaj dhe fuqinë punëtore të kualifikuar. Ligji u drejtohet personave dhe kompanive që gjatë 3 viteve të fundit nuk kanë qenë të regjistruar si tatim pagues në Turqi, duke u premtuar atyre përfitime të konsiderueshme. Ata që regjistrojnë pasuritë e tyre jashtë vendit, valuta AR apo letra me vlerë në Turqi deri më 31 korrik 2027, do të përfitojnë një përjashtim 20 vjeçar nga tatimi mbi të ardhurat përfitimet e realizuara jashtë vendit. Përveç kësaj, për këtë grup norma e tatimit për trashëgimi dhe dhurata ulet në vetëm 1%. Aktualisht këto norma janë në varësi të shumës, midis 1 dhe 10% për trashëgimi dhe midis 10 dhe 30% për dhurata. Edhe pasuritë e brendshme që nuk janë deklaruar pranë autoriteteve tatimore deri më tani mund të deklarohen pa pasoja penale në kushte të caktuara. Për shembull, nëse investohen për një periudhë të caktuar në obligacione shtetërore vendase ose në instrumente të ngjashme, edhe tregtia e jashtme synohet të gjallërohet. Në mars u shënua një rënje për 6.4%. Për këtë arsye, qeveria synon të ulë tatimin mbi fitimin për kompanitë vendase. Për eksportuesit përllues norma ulet nga 25 në 9%, ndërsa për eksportuesit e tjerë në 14%. Përveç kësaj, qeveria synon të zhvillojë qendrën financiare të Stambollit në një qendër konkurruese ndërkombëtare, sipas modelit të Singaporit apo Hong Kongut. Kompanitë me seli në metropolin turk do të përfitojnë përjashtim të plot nga taksat për fitimet nga tregtia ndërkombëtare tranzite, edhe korporatat globale që zhvendosin selinë e tyre rajonale atje do të mbeten pa taksa për 20 vite. Për të bërë investimin më tërheqës, qeveria synon të ulë ndjeshëm burokracinë, koordinimin e merr drejt për drejt presidenca. Parashikohet krijimi një platforme qendrore digjitale që trajton në mënyrë të përmbledhur dhe të përshpejtuar të gjitha proceset, nga themelimi i kompanive, te lejet e punës dhe të qëndrimit e deri te vlerësimet mjedisore. Banka Qendrore e Serbisë ka ulur parashikimin për rritjen ekonomike të vendit si për vitet 2026 dhe 2027 për shkak të përshkallëzimit të mëtejshëm të tensioneve gjeopolitike pas shpërtimit të luftës në lindjen e mesme. Sipas parashikimit të fundit, ekonomia e Serbisë pritet të rritet me 3% në vitin 2026 dhe 4.5% në 2027. Banka Qendrore e Serbisë ka ulur parashikimin për rritjen ekonomike të vendit për vitin 2026 dhe 2027 për shkak të përshkallëzimit të mëtejshëm të tensioneve gjeopolitike pas shpërthimit të luftës në lindjen e mesme. Pas një zgjerimi prej rreth 2% në vitin 2025, ekonomia e Serbisë pritet të rritet me 3% në 2026, 0.5 përqindje më poshtë se parashikimi i shkurtit i Bankës Qendrore. Rritja ekonomike në 2027 tani parashikohet të jetë 4.5%, gjithashtu 0.5 përqindje më e ulët krahasuar me parashikimin e bërë në shkurt. Në periudha fatmesme, Banka Qendrore pret që ekonomia e Serbisë të rritet me një ritëm të qëndrueshëm, përgjithsisht në përputhje me potencialin e saj prej rreth 3.5% në vit. Rritja ekonomike e parashikuar do të nxitet nga kërkesa e brendshme, me kontribute si nga konsumi ashtu dhe nga investimet fikse, e mbështetur nga të ardhurat më të larta të disponueshme dhe zbatimi i projekteve të infrastrukturës. Në vitin 2026 importet parashikohet të rriten më shpejt se eksportet, për shkak të kërkesës së jashtme ende të ulët dhe rritjes së konsumit dhe aktivitetit të investimeve, duke rezultuar në një kontribut negativ për eksportet neto. Në të kundërt, në vitin 2027 eksportet neto pritet të japin një kontribut pozitiv në rritjen ekonomike, kryesisht për shkak të një rritje të eksporteve të shërbimeve të lidhura me organizimin e ekspozitës së specializuar Expo. Në të njëjtën kohë, Banka Qendrore vlerëson inflacionin mesatar vjetor në 3.6% në 2026 dhe 4.4% në 2027, me rritjen e ndjeshme të çmimeve globale të naftës si faktorin kryesor për projeksionin e rishikuar të inflacionit. Banka Qendrore pret që inflacioni vjetor të mbetet brenda intervalit të synuar 1.5 deri 4.5% në tremujorin e dytë dhe të tretë të vitit 2026. Në tremujorin e parë të këtij viti, prodhimi brendshëm brut i Serbisë u rrit me 3% në bazë vjetore, duke u përshpejtuar nga një zgjerim prej 2.2% në tremujorin e fundit të vitit të kaluar. Do të ndalemi me zhvillimet nga bota. Presidenti kinez i tha homologut të tij amerikan Donald Trump se bisedimet tregtare po bënin përparim në fillim të një samiti 2 ditor të njëjtë. Gjithsesi, ai paralajmëroi se mosmarrveshja mbi Tajvanin mund t'i çonte marrëdhëniet në një rrugë të rrezikshme.
Presidenti kinez Xi Jinping i tha homologut amerikan Donald Trump se bisedimet tregtare po bënin përparim në fillim të një samiti dy ditor të njëjtën, por paralajmëroi se mosmarrëveshja mbi Tajvanin mund t'i çonte marrëdhëniet në një rrugë të rrezikshme. Komendet e udhëheqësit kinez përgatitën skenën për atë që Trump e përshkroi si ndoshta samitin më të madh ndonjëherë. Xi e filloi samitin duke i thënë Trump se marrëdhëniet e qëndrueshme midis dy ekonomive më të mëdha në botë i sjellin dobi të gjithë botës. Kur bashkëpunojmë, të dyja palët përfitojnë. Kur përballemi me njëra tjetrën, të dyja palët vuajnë, tha ai në komentet të shkurtra që ishin të hapura për mediat. Je një udhëheqës i shkëlqyer, ndonjëherë njerëzve nuk u pëlqen që e them, por unë e them gjithsesi, u përgjigj Trump. Ka nga ata që thonë se ky mund të jetë samiti më i madh ndonjëherë, shtoi ai. Sipas një njoftimi nga Ministria e Jashtme e Kinës, Xi tha se negociatat midis ekipeve ekonomike dhe tregtare të SBA-s dhe Kinës në Korenë e Jugut të mërkurën kishin arritur rezultate përgjithsisht të balancuara dhe pozitive. Negociatat kishin për qëllim ruajtjen e armëpushimit tregtar të arritur midis Trump dhe Xi tetorin e kaluar dhe krimin e mekanizmave për të mbështetur tregtinë dhe investimet e ardhshme, thanë zyrtar me njohuri për çështjen. Xi gjithashtu hapi çështjen e Tajvanit, ishullit të qeverisur në mënyrë demokratike të pretenduar nga Kina dhe të armatosur nga Shtetet e Bashkuara. Udhëheqësi kinez i tha Trump se Tajvani ishte më rëndësishme në marrëdhëniet SBA-Kinë dhe nëse trajtohet keq mund të çojë në konflikt dhe një situatë jashtëzakonisht të rrezikshme, sipas njoftimit kinez të bisedimeve, të cilat përfunduan pas pak më shumë se 2 orësh. Përveç çështjeve tregtare, Trump pritet të inkurajojë Kinën që të bindë Iranin të bëjë një marrëveshje me Washingtonin për t'i dhënë fund konfliktit, por analistët dyshojnë se Xi do të jetë i gatshëm të shtyjë fort Teheranin ose të jap fund mbështetjes për ushtrinë e tij, duke pasur parasysh vlerën e Iranit për Pekinin si një kundërpeshë strategjike ndaj SBA-s. Çmimet e naftës u rritën të njëjtën me tregjet që u përqendruan në takimin midis presidentit kinez dhe presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Trump pritet të inkurajojë Kinën që të bindë Teheranin të bëjë një marrëveshje me Washingtonin për t'i dhënë fund konfliktit. Evropa dhe Shtetet e Bashkuara duke se po largohen pas dekadash bashkëpunimit të ngushtë, pasi gati 3 në 4 qytetarë të Bashkimit Evropian thonë se Unioni duhet të ndjek rrugën e vet. Kontinenti po vlerëson vendin e tij në skenën ndërkombëtare në një shumicë të qartë evropianësh që nuk e shohin më SBA-n si një partner të besueshëm. Ky trend zjen në pa një fazë të re të autonomisë strategjike për Bashkimin Evropian. Një vit e gjysmë pas fillimit të presidentes së Trump, përqindja e atyre që i shohin Shtetet e Bashkuara si aleati më të vlefshëm të Evropës ka rënë me 20%. Në të njëjtën kohë, Kina nuk po arrin të forcojë pozicionin e saj si një partner alternativ, duke i shtyrë evropianët të rikalibrojnë aleancat e tyre brenda Perëndimit. Evropa po lëviz drejt një rimëkëmbje strategjike, sipas një studimi të ri nga Bertelsmann Stiftung. Sondazhi i kryer nga shtatori 2024 deri në mars 2026 tregon se 73% e qytetarëve të Bashkimit Evropian besojnë se Bashkimi duhet të ndjekë një kurs të pavarur, krahasuar me 63% në vitin 2024. Ky ndryshim është ndërgjeneracional, me një rritje të veçantë tek të moshuarit. Presidenca Trump ka lënë plagë të thella në marrëdhëniet transatlantike. 58% e evropianëve thonë se nuk e konsiderojnë më Washingtonin një partner të besueshëm, ndërsa vetëm 31% ende shohin SBA-n si aleatin më të rëndësishëm të Evropës. Polarizimet në politikën amerikane dhe tensionet në mjedisin ndërkombëtar po përforcojnë dëshirën për një vetëmjaftueshmëri më të madhe evropiane. Kërkimi i pavarësisë nuk do të thotë afrim me Kinën, e cila ende shihet me skepticizëm. Evropianët mbështesin reduktimin e varësive, madje edhe me kosto ekonomike. Në vend të kësaj, ata po përshtasin partneritetet e tyre brenda sistemit ekzistues të aleancave me Mbretërinë e Bashkuar dhe Kanadan që po forcojnë pozicionin e tyre si partner strategjik. Mbështetja për NATO mbetet e lartë me 63% që e konsiderojnë atë një gur themeli të sigurisë evropiane. Kjo tregon se Evropa nuk po e braktis kornizën transatlantike, por po kërkon të riformosojë kushtet e pjesëmarrjes së saj në të. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Të tjera zhvillime i gjeni duke klikuar në faqen tonë të internetit skan.tv.al, ku mund të gjeni gjithë shka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare e të tjerë.
Faleminderit që na ndoqët, ndajmë këtu për të ritakuar në orën 16 në emisionin Box to Box. Qëndroni me ne.